Vipat që janë të adoptuar. Bill Clinton, ish presidenti SBA-s, nuk e ka njohur kur babain e tij biologjik. Ai vdiq në një aksident automobilistik kur Bill ishte vetëm 3 vjeç. Ai u adoptua nga Roger Clinton. John Lennon, në moshën 5 vjeçare, ai u largua nga familja e tij dhe u adoptua nga tetoja e tij. Marilyn Monroe, u braktis në jetimore. Deri në moshën 7 vjeç, ajo u rrit nga një familje adoptive e më pas ka kaluar nga një shtëpi në tjetrën. Nelson Mandela, pasi jati i vdiq, ai u adoptua nga kryeplaku i fshatit. Steve Jobs, themeluesi i Apple, u braktis në lindje dhe u adoptua nga Paul dhe Clara Jobs. Nicole Richie, në moshën 2 vjeçare, Nicole u adoptua nga Lionel Richie, pasi babai i saj punonte për të.